Studentët në Universitetin e Durësit Aleksandër Mojsiu shprehen të pak nashur me tarifat studentore që ata vazhdojnë të paguajnë gjdo vit. Disa prej tyre kanë marë pjesë në protestën e organizuar ditën e mërkur për balë krye ministris nga studentë Universitetit të Tiranës protest kjo e cila konsistonte në përgjusmimin e tarifave studentore. Ja opinioni i disa studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu në lidhje me tarifën që ata paguajnë. Mendoj se Tarifa duhet ullën, sepse ne jemi studentë, me mund kemi arrit gjithë shka, po mirë dhe ishën të ullën. Do mendoj se duhet ullën. Ne po më por që janë të larta. Kemi edhe vëjëzër tje, më të rakëshu që duhet ullën pësaj, sepse nuk kemi vetëm ne. Shumica e familjeve mund të kene dhe fëmi të tjerë, që do më thënë, të ndojë jashtë i mojë, sëse është të ka një fëmi dhe ndërko që këto tarifa, po se marrin do më të gjithë bugjetin familjarë, për një mojë ose një mojë të një familje është kushtet të të nuk është janë shumë të mira dhe që jeshtë dhe studentë mund të përbaloj. Të ardhur nga qytetet të ndryshme të Shqipëris për të ndjekur studimet e larta universitare, këta student përveç se tarifave të larta vuajnë prej kohësh edhe mungesën e një konvikti, e përpasoj këta të fundit janë të detyruar të jetoj në shtupit të ndryshme duke paguar që të lartë.